Ndihmë do të formalizohet për të adresuar masat dhe për të adresuar edhe sankcionet, sepse është një ekuilibër që duhet mbajtur. Shpresoj ta kemi mbajtur mirë mes dhënjes vazhdueshme të këshillave, por është edhe domosdoshmëria për të vendosur sankcione. Sankcionet në shumë vende janë teje të rënda. Ne besoj që kemi dhe këtu një ekuilibër, edhe pse janë sankcione jo të zakonshme, sepse është një kohë e jashtëzakonshme. Pra, faktikisht, ne kemi vendosur që të miratojmë ndalimin e aktivitetit të gjitha lokaleve, të gjitha bareve, të gjitha restoranteve, dhe ta shoqërojmë këtë me një sankcion shumë të fort për ata që do të hapin aktivitetin, por gjëja e mirë dhe për të përshëndetur, për të falenderuar, është se shumë kush ka filluar ta marri këtë masë me njëherë sa po ne kemi paralajmëruar se do ndodhë gjatë ditës, dhe në mënyrë vullnetare ka mbyllur aktivitetin, sepse ka kuptuar që mbron veten, mbron familjen, mbron punojësit e ti dhe mbron edhe të tjerë. Ashtu si kundër, jemi duke vlerësuar për nesër, ose në ditët në vijim, edhe ndalimin e transportit urban në Tiranë dhe Durrës. Pse në Tiranë dhe Durrës janë këto masa më të forta dhe pse ne themi fillimisht Tiranë dhe Durrës? Sepse nuk jemi ne të parët, fatmirësisht që kemi sfidën të përballemi me epidemin. Kemi eksperiencë të vendeve të tjera, kemi modelet statistikore të ndërtuara mbi këtë eksperiencë. Dhe kemi shumë të qartë se çfarë duhet bëjmë hap pas hapi, gjithmonë duke pasur parasysh atë që thamë në fillim. Ne nuk e ndalim, as shtet nuk e ndal për hapjen e virusit, por ka shumë rëndësi se si ndërton gjithë sistemin mbrojtës. Dhe këto masa janë sistemi i mbrojtës që bëjnë që të kemi të gjithë kapacitetet për të adresuar rastet kritike në mënyrë graduale. Ajo që u ndodhi vendeve që nuk i morën këto masa në moment e shpërthimit, se më pyet këtu dikush, edhe thotë që pse i morët kur shpërtheu, pse si morët përpara. Nuk merren përpara. Nuk merren përpara sepse s'kan asnjë vlerë, përkundrazi sjell një dëm të jashtëzakonshëm për jetën e përbashkët dhe për ekonominë. Merren në momentin e shpërthimit. Dhe marrja e masave në momentin e shpërthimit dhe përshkallëzimi i tyre janë determinante për mënyrën se si ne do ta përballim epidemin, që sipas projeksioneve dhe skenarëve të bërë për nivelin e numrit të atyre që janë të afektuar, do të rritet ditë pas dite, ditë pas dite, disa s'ka asnjë çudi. Nuk do të prisni dhe nuk do të presim asgjë tjetër,